ju njohi me titujt kryesor në shtypin e ditës. Gazeta Panorama, krye artikulli Vangjel Dule, presioni nacionalist rrëzoi paktin detar. Flet kreu i PBDN-s, kushtetuesia nuk ishte argumente juridike për kufirin me Greqin, ignoroi të drejtën ndërkombëtare. Arvizu jep mbështetje për president, kemi nevojë për një leadership pozitiv, Nano është i tillë. Ambasadori Shëbas takoni shkryeministrin Berisha, Nano e ka derën të hapur, por presidenti do jetë nga PD. Hollande i pari me 28% në Francë në balotazh me Sarkozy. ISSH si llogaritet pensioni për pagat e larta. Drog në Burg Rizajt pranga dy gardianëve grek. Lubonja ekspozit me objektet e burgut të Spaçit. Shkodër konflikti për pronën mes familjeve vritet 55 vjeçari. Opinioni nga Recep Mejdani nepotizmi si parafrim sklerotik. Tregjet dhe mungesa e konkurrencës nga Arben Malaj. Nga Adriatic Elmendi kush po vret në veri dhe kush në Maqedoni. Gazeta Shekulli, kush e blen Alpetrolin, privatizimi Alpetrolit si humbi 20 miliard dolar. Farsa qesharake e zgjedhjes së Nanos president, vëllezri Tara vrasin Roka Çorin dhe i plagosin të birin për tokën bujësore. Sali Berisha nuk jam kandidat për president të Republikës. Qeveria garanton rritjen e të ardhurave deri në 2014-ën, CES merr garanci anullohet mbledhja e aksionerëve. François Hollande bie Sarkozy, kandidati socialist fiton raundin e parë. Vetëm nafta e nxjerrshme me teknologjinë e sotme vlen 20 miliard dollar. Besart Berisha, shqiptari i kampionatit australian, vendimtar edhe në finale me 2 gola. Vjoj me gazetën shqiptare, shehu presidenti Meta detyrim ndaj PD-s. Deputeti i PD-s do të jetë lehtë në 2013-ën. Arvizu Nano kandidat serioz dhe lider pozitiv, detajet e takimit. Kryeministri Berisha, Nano e ka zyrën tim e hapur kandidati nga PD-ja. U ke gjykuan 6 vetë duan dëm shpërblim, miliona që do dalin nga bugjeti shtetit, vetëm Kosovari Mulaj kërkon 100 milion lek. Gjyqtari dorhequr janë përkushtuar drejtësis. Sherri për pronën vritet Xhaxhaj, plagoset nipi në Shkodër. Historia e Shkodranes, familja mëshitit e plaku Macedonas për 3500 euro, pranga dy policëve grek i quan drog Alket Rizajt. Opinioni ditës nga Alfred Sako, egzagjerimi nga atakëmi historianve komunist, nga Shaban Murati, telashe nga një ndërtimi palishëm balkanik. Kryeartikulli në Shqip për plasje për hetimin e dy ministrave, kërkesa e deputetëve opozitar Lutaj dhe Prenga shqyrtohet të martën në kuvend. Komisioni Sigurisë nis debatet përballëse mes PD-s dhe PS-s. ILDKP kontroll të plot pasurie 192 zyrtarëve. Arvizu jam me Nanon dhe për 21 janari Nano do riaktivizojë mbështetjen tek Emajta. Fshin i vret 50 vjeçarin dhe i plagos nipin, shoqërohen tre vëllezrit e dyshuar. Policia mbikëqyr dy familjet nga frika e hakmarrjes. Akreditimi faza e parë nis me 10 shkollat e Tiranës. Partia e Topit akti i themelimit këtë javë. Komenti nga Aleksandër Çipa, presidenti me zgjetjes dhe kapjes, mos kokçarjet për Mitrovicën nga Arbër Zaimi. Alket Rizaj, bën korrier droge gardianët grek. Vjoj me mapon, presidenti i ri Arvizu mbështet Nanon, mesazh për Berishën. Konflikti prej ligjit 7501, një i vrar dhe një i plagosur, Banka e Shqipërisë shtrëngimi më tejshëm i kreditimit, rrezik për ekonominë. Blushi, këtij regjimi ka ikur koha, jap se PS duhet të vinë në pushtet. Pranga policëve grek i çonin drog në Burg Alket Rizajt. Komenti, presidencialet në Francë fiton ekstremizmi. Provokimi i ri i Kastriot Myftarajt, pushtimi i Shqipërisë u nxit nga Britania e Madhe. Francë, socialistët fitojnë me 2% raundin e parë. Gazeta Standard, gara presidenciale Arvizu, Shqipëria ka nevojë për një leadership pozitiv, shumë shqiptar të mirë mund t'i shërbejnë vendit. Votimi për kreun e shtetit, Berisha do të pranojmë votimin me zarf nëse është modeli Parlamentit Evropian, unë jo kandidat për president. 12.000 vende të reja pune, zonat me mundësi punësimi. Basha do të dyfishohen hapësirat e gjelbërta, park i ri në Paskuqan. Konflikti për pronësinë, një i vdekur dhe një i plagosur në Shkodër. Metropol, titulli qendror, presidenti Nano takon Arvizu, Berisha kemi kandidatin ton. Tokat në përdorim fermerve që u hiqet pronësia këtë javë, ligji merr miratimin në kuvend. Heroinë qeli për Alket Rizajin arrestohen dy policë. Të pastrehët kush përfiton kredi me 0.3% nga shteti ja çmimet për metër katror. Lufta kundër krimit dhe mënyrat e parandalimit të fenomeneve kriminale, përvoja botërore. Gazeta Koha Jon, Berisha, presidenti Nano e ka derën të hapur për ta dëgjuar, reagoni shkreu i PS-s, Berisha e ka treguar se nuk është politikan i rekordeve të pjesshme. Arvizu takon Nano, një kompletuar për president, por ka edhe të tjerë. Plani bëj i PS-s takime me popullin për rilindjen. Kredit gjithnjë më pa kërkesa për t'i marrë në banka. Sherri për pronën vritet një burr, plagoset nipi.
Vjojme 55-ën, firmat nuk i dham për partin, i dham për din. Ambasadori Arvizu duhet një president kushtetues, qëndrimet e nanos për 21 janarin tërsisht objektive. Berisha PD do të ketë kandidatin e saj për president. Të Vegjlit sot në tryez për reformën zgjedhore kërkojnë korrektimin e votës rajonale. Tiran Elbasan, kryeministri Berisha përuron sot nisjen e punimeve për trasen e autostrad. Integrimi ambasadori Shëbas Arvizu kujdes me presidentin. Luan Rama, reforma zgjedhore të garantoj barazinë e votës. Petrit Vasili, integrimi europian, objektivi më madhor i LSI-s. Dita e tokës Basha të sensibilizohemi për mbrojtjen e mjedisit në kryeqytet. Vjoj me gazetat sportive, sporti shqiptar, Teuta në krye, dhurata nga deti, flamurtari, stërkëmbër Skënderbeut, Lëkreu në Vlorë, Tirana fitore vuajtur ndaj Tomorrit për të shpresuar tek titulli. Legionarët Besart Berisha heron Australi 2 gola për titull. Serie A, Milan Getsërish, Juvja Poker dhe pran titulli, Champions dhe Kampionat, Mesut Ozil kërkon lavdin. Premier Liga e hapur, titulli vendoset në derbi, Henkes do të shkojmë në finale në Champions. Sport Express Teuta sërish mbretëresh, Peiç, Skënderbeu zbrit nga kali. Game over, Juventusi përshëndet Milanin dhe Arratiset. Ndodh në Genoa, tifozët padron të fushës për 45 minuta. Premier Liga shihemi në derbi, dy Manchesterët lën takimin final. Formula 1 rikthehet kampioni, Vettel fiton mes kaosit dhe protestave në Bahrein. Nga Primera Division, Spanja i përulet Mourinho's, klasikja e fituar taktikisht. Panorama Sport, Skënderbeu bie nga kali, Teuta e para, korçarët thyen sërish në Vlorë, vulos Peiç, dursakët ngjiten në krye, Tirana vuan, por se fal Tomorin. Itali, Juvja prek titullin, Milan del Blof, Angli dështon United, City ringjallet për titullin, Reali uritur duam edhe kokën e Bayernit, shkëlqen Vettel në Formula 1, Prince në Bahrein. Metropol Sport fillon festa në Durrës. Partizani kalon edhe në Prenjat, vendos Bleta. Juve plus 3, Milan Gets në San Siro. Vettel, princi i Bahreinit, Manchester United zhgënjen, rihape titulli.